besim tari që e donë gjenetin shumë edhe e merë mali për këtë vendbanim të parin të njeriut, a i sa ma shumë që afrohet cakut, a që ma te i përishtohet vullneti, entuziasmi, dëshira e flakë që mës me medë vonë, po me mri sa ma shpejt që mundët, bile para kohës të planifiku me mujtë me mri, s'kishtë me prish punë. Andaj për këtë loj besimtari, vdekja qka është, gzim. Vdekja për këtë loj besimtari është gzim, pse? Se arrin të qëllimi vetë. Pse na tjertut mi për vdekjes? Pse na simi ki besimtari? Sepse na edhim halin tonë, edhim mangësit e tonë, gjunat e tonë. Edhe andë na frigohemi për vdekje, se edhimi se kjo vdekje nuk na shpërblet neve me kësilloj myshte. Ama në momenti që ka besimtar mesin ton, që elhamdulillah Allah janë e vliat zote që ecin në tokë, që i shohin apë i veprave të njëve që i bëjnë, për te, do më thonë, vdekje është gzim. Një dit e sa ma parë, pse? Sepse aje din se ajo që vjen mas vdekje së shumë ma e madhe, shumë ma e mirë, shumë me kaqshme, shumë me begaqshme sa e që është para vdekjes. Andaj kur i dha mundësi pejgamberit sallallahu alajhi wasallahu që të zgjedh atë shtohet ymri atë vdekje, se çka tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Çka tha? Të vdekje, të jetoje më gjatë apo të vdese? Tha beli rrafik el ala, tha shoqëria e lartë për mua është më e dashur. Domethënë vdekja është më e dashur. Pse? Se tha Hubeybi, kur e mbytën Mekë, çka tha? Gaden elka Muhammeden wa suhbe, neser, gaden elka Rabbi wa Muhammeden wa suhbe, neser takoj Muhammedin dhe shokët e tij. Domthonë ishte qëllimi mas vdekjes pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, një musliman që vdes dhe vritet, thot nuk mërziten nga kjo vdekje sepse nëpërmes kësaj vdekjes unë neser takohen me Muhammedin sallallahu alajhi wasallam dhe musliman që kam vdekur para ti. Dhe për këtë shkak, do të udhëtimi besimtarit drejt Zotit, sa më shumë që afrohet cakut, aq më tepër i shpejtohet udhëtimi i tij drejt cakut dhe mbështetja e tij në Allahun Xhelal.